Shteti, shtet. Dhe kemi edhe listën e kandidatëve të LDK-s. Ja dhatë ju dorën e redaktimit, apo ishte një vendimarrje me konsenzus? Tash, kur unë ka marrë besimin nga lidhja demokratike që ti pri listës, aty jemi dakordu që unë të kemë diskrecion në kompozimin e listës. E ka thënë dhe në intervjistë tonë, po? Po. E ka pasë, dhe më thënë, atë autorizim nga organet e LDK-së që unë të kompozoj listën. Sigurisht, këto që po ishini, këtu janë propozime që vinë nga dekët e LDK-së, brenda dhe jashtë vendit, në bazë të fuqisë politike që kanë dekët e LDK-së. Ke redaktuar shumë listën, apo jo? Zoti Hoti. Jo, në kuptim të... Jo redaktim. Po foli me gjuhën profesionalet nga perspektiva jonë. Unë i kam pas autorizimet e plota që të përpiloj listën përfundimtare të LDK-së, si që po e shini ju. Dhe jam mundu që... Po ati zemrime, menaxhua zemrimin atyre që së bënd kjo se listës? Jo, besoj sepse... Jo, sepse ne i vendosim kriteret qartë. Nga baza. Kriteret për numërin e kandidaturave që vinë nga se cila prej dekve. Në basë të fuqisë që kanë dekt, në basë numërit votave që kanë, 110 që komplet, ju shpërndoa dekve dhe dekt i dërgojnë propozimet e tyre dhe menoj, s'po them dërhyri, po menoj diskutim. Sa përqen është e përdetsuar kjo listë? Qka përfaqëson? Unë besoj që në njërën më të mirë... Ende flasim për gjininë në vitin 2021, që të libem Kosova e t'jidhë është? Unë besoj që në njërën më të mirë përfaqëson elektoratin qytetarët e Kosovës në përgjithësi. Grupë mosha, profile arsimore, përvoj 30 vjeqarë në LDK, edhe tjerë që janë rishtas edhe në listë edhe në aktivitet politikë, balanson... Unë besoj që shumë elemente janë balancuar në këtë listë, edhe renditja jo do mos do shpre në i loj hierarkia. Renditja nuk është argument i diskutushëm që i njëtat përkthejt dhe në vot, apo? Absolutisht jo. Historikisht kemë pasë... Po kush rej afer jush do të mendo është ta me shumë vota, apo? Jo, do më zdo. Historikisht kem pa në disa palë zgjede që deputet që kanë qenë me numër 20, 30, 50 janë rënditur bukur lartë me votonë. Besoj që tani është një informim shumë i mirë i qytetarve edhe për sistemin zgjedor, edhe duke ju informu për kualitetet e gjithë kandidatëve dhe rënditja në listë praktikisht nuk determinon asë gjë saj përket votës. Asë gjë? Po thuj se asë gjë, po thuj se asë gjë, nuk determinon. Po një mesaj e ka, si tërë. Do doja e ketë të vështirë, tani këtë i dërvist, kënë do të veqoje 5, 6, 7 kandidat, 10 kandidat, ata që përfaqësojnë fundamentin e trashegimisë dhe LDK-s? E kanë pa mundur të përgjigjen këta. E kam të pa mundën të... Se bëshin janë shumë atëra, po? Sigurisht, ma është. Edhe ashtu, po, është edhe tjetra që... Rëziko, zoti Hoti. Në cilën do dhjetë që e merë, unë besoj që gjenë persona që... Dhjetë që a parë, dhjetë që a dytë, dhjetë që a dytë, dhjetë që a dytë, dhjetë që a dytë, kështu me radhë, në cilën për i tyre ke persona që kanë përvojt mjaftushme politike, profesionalizëm në fushën e tyre, njerës të respektuar me integritet, gati, pa dyshim, se cilin për i djeqeve. Zoti Hoti, ta ndjekim, ju jeni tërkohë në tren, duke komunikuar me votusit tuaj, është para fushat, po praktikisht tuaj se vendi është në fushat. Apo keni problem për t'i respektuar masat anti-Covid? Pa nga njerë, po kemi problem, vërtet. Po më ndohë maksimalisht që t'ju kërkoj bashkëpunëtorëve të mi. Jeni në zënë e flagrantës duke shke ligjin dhe njerë? Nuk jemë në zonë flagrantës, po një dënim e kemi marë, realisht, në Prishtinë për më duke të kemi marë një dënim. Unë përbëj maksimumin, po duke ju kërku... Përshuar mesajnë që të respektuar masat. Duke ju kërku bashkëpunëtorëve të mi që në gjdo takim që shkojmë këto masat të respektuar. Edhe vetë po përvoj të japë shembullimet mirë. Zoti Hoti, do të ndjekim një kronikë tuajen me qënë se po vizitonë gjithandej Kosovën,
degët të LDK-së, antarësinë tuaj, do të kemi shkëputur disa pjesë takimin tuaj me antarësinë në Pej, me kryetarin e komunës atje zotin Muhaxhiri, në shoqërimin edhe të strukturave të tjera të partisë dhe vijojmë këtë intervistë duke e prezantuar një pjesë të platformës së programit tuaj. Dhe veç me një kulturë qeverisë që që ka hirë dhe kës, ke mujtë me rujtë atë unitetin shoqënorë që duhet të ruoti se nushëm. Edhe në menaxhimin e pandemisë, me resurse shumë pakta, po me rezultate të prekshme. 2020 është viti më produktiv në bujësi, nështë e për vetë 15 vitet e fundit, për faktin e thjeshtë, se politika tona nga qeshori e këndej, dyfishimit të subvencioneve, indimës me grante, masivisht i ka shtu njërëzit që merën edhe me bujësi, edhe me përpunim të produkteve bujësore. Kënë dihu bizneset vitin që shkojnë në nëntorë, me një nas pa asë një procedur konkurruse, drejt për drejt. Kënë dihu gratë në biznes. Ta shë kemi zhvillu një pako të rejtë të rime këmës ekonomikë. Kemi marë masat e parë, nga dje i kemi rejtë pensionet. I kemi vazhdojmë i majtë të dyfishuara asistencen sociale. Kemi ndihmu nga java arshme 16.000 biznese individuale. 16.000 biznese individuale. Kush mundet me bota? E këto nuk bëhen me parola demagogike, po bëhen një punë. Një takimi juaj në Pej, po bëni takimi edhe në komunat të tjera, po do të ndjekim, zoti Hoti, edhe një perspektiv tuajnë të demonstruar para antarësis dhe në Prishtinë këto, në degën e tretë, në degën është me madhja, po? Dega 4 është me madhja. A, dega 4 është me madhja. Dhe gjia, ta bëj gati për transmitim dhe zotin Hotin në Prishtinë bashk i shoqëruar nga figura, nga kjarëkia e vendimarëse e LDK-së. Strukturat tona jenë plëtsisht organizume. E kemë pasin qeverisje jo të letë, ndoshta më të fështirat në atë periudën e pas luftës, edhe kemi mërim edhe në atë modelin tonë të qeverisje së LDK-së. Edhe kemi vazhduhën në këtë garë më përbalë në këndështarë politikë, që nuk zgjedhin asë një mjetë dë vetëm për me mërinë i qëllim. Kemi mëri që për një periud shkurt, 6 mujore, me të regu rezultatet prekshme, edhe në menaxhimin e pandemisë, edhe në mbështetjen e biznesit të qytetarëve për problemet sociale që ne ka sjellë pandemia. Besoj që kemi ndërtu një ekip të mirë, një listë mirë, që ka me folë me kompetencë për këto tema, dhe jemi bindur që kemi me marrë besimin e qytetarëve, sepse veç normaliteti që në zhvillim, veç duke sigurojmë qeverisje normale, demokratike, si pas ligjit të vendit, mund të zhvillohet biznesi pa i ra pushën qafë. Bëhemi bashkë në mbrojtje të këtyre vlerave, në kontakte direkte me qytetarë, sepse kjo përshallë të me qenë ndryshe.